Shohim se si ka me dal rezultati, për shkak se, për shembull, tek Lista për Familjen ne kemi pa kogja akuza të rona që kryetari i Listës për Familje ka pas në drejtim të PDK-s, madje ka një citat ku thot: "Kushdo që ka hy me PDK-n është do e lagun", dhe tash kjo mbetet me u pa me 28 dhjetor, ky koalicioni mes Listës për Familjen dhe PDK-s, thjesht qysh ka me ndërvepru ose qysh ka me rezultu. Ka qenë, qatë kohë sa ka qenë aktivist i VV-s, ishte ai aktivist. Ai. Po mirë, po prapë si Statusi prapë, e Emanit. Ideja kon bashkimi Ishte për aderimet në PDK, po. Jo, për aderimet. Ka thonë edhe për koalicionet që kanë ndodhur gjithmonë. Kush ka hyrë në koalicion me PDK? Madje këto e ka pas më shumë edhe për LDK në atë kohë. Se muj me repliku 10 sekunda. Ne brenda familjes, çka s'flasim? Me fëmijët tonë, çka nuk flasim? Me gratë ne Me qo para kamerës. Po ti nuk guxon me fol, po unë për shembull Guxoj, guxoj. Po anë okay, 100 herë shohna me Eden. Më shon, e shoj, vama, Pjesë e buma, dashnisë është ajo. Ha? Pjesë e dashnisë është. Po edhe kjo është pjesë e dashnisë, se çka kanë thonë këta, beso që janë shumë e vërtetë aty që po e thu, e ka thonë. E ka thonë, po e ka thonë një pozicion kritin. Me nis, me i analizu ti me vëmendje. Çka ka thonë Haki Abazi, e çka ka thonë ky vërtet. Po kanë pasoja. Ky Po tregu që kanë kryemadhi pasoja. që u konë KTV, shikon ai gazetor që u konë. Në KTV? Si Mihail ko- Bajqinovci. Po, krytë si buçuk Po, jo, që e ka. qash Pa, në dëpse unë e kam kemi sërru koleg. traktori. Ja, se A, ki në pas, dë e ki pas koleg në gazetari, nuk është fer me psi cilësime. Cila cilësime, more, veç po e opi madhësinë e kokës, o e ka që drenori, e ka për shembull sa gjysë buçuki kryta, u kupton, aja është figurë krahasuse. Ose e marrim e kokën ma gjenitale të Vetëvendosjes, Agim Bahtirin. Gjenital. Geniale, dishta me thonë, falë. E, çka ka fol Agim Bahtiri për Vetëvendosjen e për këta, E, atë është. Ma e rëndë është që ka Vazhdo fol, tash. që ka fol presidenti Vjosa Osmani për Albin Kurtin, ku edhe Hugo Chavez e ka quajtur çka s'ka thonë. Po, do me thonë, po flasim për pasoja. Ja, për pasoja. Do me thonë, nëse tash nëse edhe do gjana. Nëse po mirë, po është e vërtetë që është fol. Po ka një herë disa bashkime nuk e luajnë rolin, se nëse Eman Ramoni ka me pas nevojë për votat e PDK-s, të votuesit të PDK-s, është më e vështirë me i marrë ato vota nëse veç ke kritiku shumë ose ke Prandaj desha me ta bo trunin në refresh. Vazhdo tash. Faleminderit. Ja, s'po.